Shumë interesante këto gara që mbajnë gjithandej nëpër botë nderuar teleshikues, po aq interesante është edhe festivali i karikaturës dhe përgatitjet për këtë festival. Tani, në këtë minut programit të mëngjesit do të jetë tema kryesore e bisedës. Në përgjithësi do flasim edhe për artin e karikaturës, si një prej arteve më të veçanta, specifike. I kemi në studio zotri Imri Musliu që është karikaturist. Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur. Mirëmëngjes, mirë se jeni. Me gjitha përgatitjet e duhura. Jo, me gjitha. Ah, diçka, diçka, me diçka. Çka mund ta ilustroni pak minuta pak më vonë në program? Diçka po. Do një skic, po. Sigurisht. Bëni karikaturë kështu komplet është pak më problem. Edi, edi. Si skic po. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Si dhe Skender Bedriu, udhëheqës i Galerisë së Arteve në qytetin e Ferizajt. Faleminderit që jeni me ne, mirëmëngjes. Merci edhe një. Mirëmëngjes. Janë duke u finalizuar tashmë përgatitjet për festivalin e karikaturës? Jemi në proces, kemi fillu ma herët, të i përgatit një herë gjitha shka dohet, tani e kemi, jemi të i mbledhë punimet, deri me 30 në këti muji, deri tani kanë ardhë, kanë konkuru dikun rrëth, jo rrëth, po fix 44 shtete, po presëm edhe një 10 ditë, besoj që dhe tjenë ma shumë. Është një festival me karakter ndërkombëtar. Po, po, po. 44 shtete, 44 edhe disa është e hapur periudha aplikimit, besoj që edhe shtetet të tjera do të jenë pjesëmarrëse. Me viteve tjera kanë arritur deri në 56. Mirë shumë. Edhe kryesisht nga cilat vende vijnë ata karikaturistë? Nga gjithë bota. Nga gjithë bota. Vetëm nga Australia, interesant, nuk ka pasë, ka pasë nga gjitha kontinentet deri tash. Mirë po, këtë vetë e kemi një tim pak më të veçantë. Se Ferizaj si vjet e feston 150 vjetë në themelimit të qytetit, dijet që Ferizaj e ka bo qytet Hekurudha, edhe tema është Hekurudha. Kështu që herëve tjere këmi posë do tema që ndoshta ishin më atraktive, edhe gjithë herë kanë konkuru me 1-5 punime, me Hekurudh po konkurojnë më pak, mirë po prapë se prapë ne jemi të knasher. Sigurisht. Zoti Skënder, ideja po lini, sepse festivali karikaturës, ka festivalet të tila në botë dhe janë absolutisht shumë interesante, në gjallin shumë interes tek artistët, bazuar në përvojat e viteve të kaluara, përveç Hekurudhës, çfarë e karakterizon këtë vit festivalin? Me festivalin pak a shumë kemi lënë dorë komplet shoqatës karikaturës dhe hithi, ne si galeria orë të vazhdimisht e kemi përkrov prej fillimit festivalin edhe është ndonë gjore të më të rolla ju vendin, ju vetëm Ferizaj, po në rajon, është ndonë festivalet më të fuqishme, më masive që konkurojnë dhe është ndërë për galerin tonë. Pa dyshim që bashkarish me zotri Imriun dhe stafin e shoqatës Hithi, ne po i bëjmë përgatitjet finale që në fund të shtatorit do të bëhet edhe hapja zyrtare e festivalit, e ekspozitës e festivalit. Shumë, kur do të jetë periudha aplikimit, diku deri në gusht? Periudha aplikimit është deri me 30 timuji, edhe përfundon tani janë përgatitje tjera, do të ta bëjmë përzgjedhjen, i bëjmë në 3 etapa, edhe në fund ja dërgojmë jurisë ndërkombëtare për vlerësim, gjdo herë i caktojmë 5 vetë, 4 ndërkombëtarë edhe onë si organizator i pesti, edhe këta vendosin për çmime. Presisht, juria edhe paneli vlerësus është ndërkombëtarë? Ndërkombëtarë është gjdo herë, edhe këta prej fillimit e kemi bënë kështu, për arsye se në për disa festivale botërore, jukarore i tingu, përshka këse bojnë dalime për shamëll i jopësh probleme njerëzve që i njojnë, kështu që na dhe me dash nuk mujmë se unë jam 20% i 100% që dëmon i pesti, kështu që nuk mujmë me vendosë unë se vetë se kujtë mi adhonsh problemin. Po një punimi mirë dalon dukshëm nga një punim tjetër, jo shumë shumë i mirë. Ka pas ras për shamëll në Poloni, ju kanë dhonë polakve shumë shpërblime edhe ka pas ankesa, dhe me thonë, gjithë e dinë kër i bëhet me hili dikuj. Absolutisht, po. E kështu që nga po kemi dëshirë që qëtë rrugë që kemi njësë me rrujtë kështu, shpërblimet janë tri janë me qmime monetare, hithi i artë, hithi i argjendë dhe hithi i bronzë. Pastaj janë edhe 5 qmime speciale, janë diploma. Mirë po këtë vetë për hertë, por e kemi dhe të aprovojmë, jo dhe të aprovojmë, por e kemi vendosë që dhe të japën qmimin thermë rizi,
në shenjë respekti për Ramadan Zaplushën, i cili fatkesisht nuk jeton më. Ne kemi pas raportet shkëlqishme me te, edhe si shoqata e re që ishim, ai ishte ndërport që na ka prekro, edhe çdo herë na ka nejt mrapa, kështu që kështu e nderojmë shoqatën tonë, e nderojmë Ramadan Zaplushën edhe e nderojmë karikaturën kosovare. Me artin e cilit ne kemi kaluar momente shumë të rëndësishme të jetës sona, apo jo, dhe do të mbetet përjetësisht. Ai përveç karikaturës që ishte, ka vizatuar dhe strip, unë e mbaj mend si fëmijë kur ne kanë punë në shkollë stripin Albrin në Vdeskor që ka pas bon Ramadan Zaplusha, dhe na për herë parë kemi fillu me njohë Skënderbeun, edhe me vizatuar në për fletore, në për mure, në për bonka, bile edhe në letrat thazve të milit e kemi vizatuar, kështu që ne ka pasur shumë interesant, edhe kjo është një kontribut shumë i madh i thirrë Murrizit. Sigurisht. Zotri Bedriu, përndryshe Galeria e Arteve në Periza, jo vetëm në mirëmëngjes i Kosovë, që natyrisht përmes aktiviteteve të shumta që ka dhe shfaqjeve, gjërave të tjera, është e përfshirë. Keni një mori ngjarjesh apo jo? Si përshkon puna atje? Pa dyshim që Galeria Orte në Ferizaj është ndër galerit më aktive, ju vetëm në Kosovë, po dhe në rajon, sa po jemi aktualisht në hopër në ekspozitën artistët e shekullit kalum, thot një ngjarje shumë e rëndësishme për qytetin tonë, ku kemi prezentu veprat e artistëve cilët janë kriju në shekullin e kalum, në kësaj rrëdhe jemi fokusu me artistët nga qyteti Ferizajt, dhe është një ngjarje që po ngjall shumë këshërie nga publiku dhe ku përcjellet vazhdimisht. Sigurisht edhe teatri, por edhe galeria e arteve. Po, pa ndryshim, por në përgjësi, qyteti Ferizaj njihet si qyteti kulturës, sepse është i sërmbushur me aktivitete vjetore, por afërsisht rreth 200 aktivitete kulturore ndodhen në qytetin e Ferizaj, kështu që ne si edhe si drejtori kulturës jemi shumë mirënjohës dhe falënderues artistëve që e zgjedhën Ferizajn të performojnë me artin e tyre. Sigurisht edhe ne media e kemi pastaj për obligim të plasojmë artin, po më duket që artisti u frymzua, ha? Çka ke fillu me punu, zotri Imre? Dhe bëj një skiz të vogël, në fund të ta shohim se çka është. Hajde, diçka për programin as? S'po du me shpjegu, njërës të full skinda, unë po provoj me bodi shka këto. Ta mbajmë të frymzuar artistin edhe të mos e dekoncentrojmë. Apo e kjeti punën tënë dhe frymzimin tënë, nuk t'intereson që ka flasim ne? Jo, më intereson është shumë bile. Aja, flasim pak për artin e karikaturës, realisht, sepse është një art specifik, është një art i veçantë. Prej kur ke filluar të merresh me karikaturën, të drimri? Kam fillu herët. Po atëherë s'kishëm guxim me dalë publikisht, se karikatura është, edhe sot është art deficitar, kështu që ju ka dukë si hajgore kjo punë, dhe më thonë, nuk është kur gjo dhe kur erdha këto në studime, shkova në redaksinë e Botës së Re, edhe aty fillova me botu karikatura. Ata më pritën shumë mirë, edhe pse atëherë ishte një konkurencë shumë e madhe, edhe aty ishte problem, kisha emra shumë të njoftëm, po unë merresha me tema studentore, edhe është interesant të karikatura, dikush mund tjetë vizatu si mirë, po nuk i ka temat e mira, ose mesajët nuk janë shumë të kjarta, dikush mund mos jetë vizatu si mirë, por mesajët janë të kjarta edhe karikaturisti i mirë edhe mendimin e ka të thejlë. Kështu që... Atë doja të thoja, të duhet i eshë vërtet mendimtar dhe analisti që është jetë për të bërë një karikatur të mirë, pas taj edhe vizat... Me pak me thonë shumë, po. Pa tjetër. Cili është kjo artë në fakt? Ose cili mendoni se është kulminacioni i kjo artit tëndë punimi më me mesaj që keni për cilët e publiku? Po e nuk e di tash se gjithë herë kërë baj një, kërë kam një ide edhe qesë në letër, unë nuk merë më me të, mendoj për tjirat, mirë po, aja që nga brengos neve mas shumë të ashtë emigrimi, edhe e këmë bo një karikaturë, e këmë bo një lamsh, këmë bo një herë një rrugë, si asfalt, ku shkonë të ngushtu dhe bëhot si tjerë lamsh, për të i lamshit humbë të e fija. Dhe më thonë, shumisa e njerëzve që emigrojnë, ata në kënë venin e vetë edhe humbin, dhe më thonë, për fatë mirë, jo të gjithë, po një shumis, po. Ne kur dalim për venit tonë, nuk jemi ata që jemi në vendin e hujë. Edhe një karikaturë që duhet përmend, që është Murat Ahmetit,
për cilën Zer ka mendimin se është më i miri prej neve. Mm-hmm. Ai e ka paraqit një njeri të dalë prej venit vetë dhe kur shkon te kufini aty, kur do me dalë në ton, i ngjitet toka për kome. Mm-hmm. Do me shku me te me dalë jashtë. Më thonë, toka, kjo është shumë e shprehur në mënyrë të fuqishme. Kështu që këto, kjo më mbrëngos më shumë ti, që tash edhe në kohën e fundit po bëhet. Ndërkohë vazhdo të punosh realisht, po është krejtësisht e vërtet artisti, karikaturisti përmes vizave, përmes artit të tij paraqet një mesazh ose dëshiron të transmetoj një mesazh të rëndësishëm për shoqërinë, duke përfshirë tema nga më të ndryshmet e migrimi, mërgimi në përgjithësi ka qenë një temë shumë e ndihshme historikisht për ne shqiptarët, prandaj edhe artistë ndryshëm e kanë trajtuar në forma të ndryshme, disa në këngë, disa në vargje, poezi, në filma, po ashtu por edhe në karikaturë, mizatime, në pikturë. Flasim pak me zotin Bedriu përderisa zoti Musliu edhe po punon. Sa e njihni këtë lloj arti? Karikatura në përgjithësi, kur nisi në Kosovë, si evoluoi, si ndryshoi, ku është sot? Karikatura pa dyshim që ka evoluar në kohët e fundit, me them me kompetencë, sepse festivali i hithit i karikaturës, dhe thotë të ka dhonë një hofë dhe një trajtim shumë ndryshe karikaturës, sepse ne artë karikaturistët në përko, dhe në shqiptarë që kanë kriju, vite me radhë në Kosovë, mm-hmm. pa thuj se kanë qenë të njohur edhe në për prezentimit tërë, në për mediumet të ndryshme, po sjellja, prurja e karikaturës botërore, në, sidomos në Ferizaj, ka dhënë një çase tjetër. Ne i përcjellmi vazhdimisht edhe festivalet e rajonit, por është ndër festivalet ku ka konkurencë jashtëzakonshme. Madje por derisa po flasim për gjithë ato shtete pjesëmarrëse, konkurenca është sigurisht e ndryshme. Pandyshim vitin e kaluar gjatë festivalit kanë konkurruar mbi 1400 vepra nga gjithë bota dhe edhe kur sjellën ato prezantohen nëpër galeri, atëherë edhe për ardhshët të cilët janë dashamirë të karikaturës, po edhe për karikaturistët ka qenë të sikur tha Emriu një temë caktuar, nuk është trajtuar vetëm nga një version e artezëve, ose si e përjetojmë ne. Për shembull, para disa vite ka qenë Bestytnia dhe po e kemi pohën që nga shumë shtete të botës edhe ato e trajtojmë pothuajse njëjtë temën e Bestytnisë. Bestytnisë. Shumë interesant. Kishte ide të shumta që për shembull u pon disa simbolika që edhe tek ne janë përdorur vite me radhë, po edhe në për shumë vende të botës që konsiderojnë që janë më civilizuar, po e kanë elementet. Ka gjëra që na bashkojnë. Që shumë bukur, do thotë që kanë qenë elementet të ngjashme që na neve na ka marrë shumë i mendim pak më ndryshe ose na ka dukur shumë interesant që njëjtën formë pe trajtuan edhe një shtetas që në një farforme se mi konsideru që të njëjtën formë trajtojnë edhe ato. Shama vite me radhë festivali ka pru me temat ndryshme, ka provoku karikaturistët me temat ndryshme dhe pa dyshim që karikatura tash ka fillu, ka morë një dimension këtë tjetër edhe në publikun tonë. Madje edhe në Shqipëri, kur ne ishme në gjatë festivalit të karikaturës, mm-hmm. edhe artistët që s'mundin kaloj në festivalin tonë, atje ishin artistët të shumë që fitonin çmimet. Dhe thotë mm-hmm. kjo jep që Festivali Karikaturës Ferizaj që mohat në Galerinë e Artëve, është ndër festivalet më të mira në rajon. Edhe më serioze po ashtu. Megjithatë, arti nuk mjek kufi. Është arti ai që thyen të gjitha barrierat dhe le ta quajmë flet me të njëjtën gjuhë në të gjithë botën. Cilat janë temat që na përafrojnë me njerëzit e botës realisht? Folën për Bestytnin, si vjet për Hekurudhën, cilat kanë qenë temat që kanë paraqit vërtet shumë interes dhe ku i kemi parë ato në ngjashmërit mes të gjitha vendeve të botës. Po, më vite më radhë di që edhe kemi posë edhe temën e pandemisë, në kohën e pandemisë dhe shumë tema tjera, po e shumë që edhe artistët kosovarë nuk janë larkë nga niveli edhe me artistët ndërkombëtarë, madje janë suni dallon në shprehje edhe në tema, po thuj se edhe artistët kosovarë, do thot tash na siç dihet mediume të ndryshme, format e shprehjes, çosja, për shembull përmes rrjeteve sociale, do thot parafron edhe nga idet, thot që
mungesa e këtinve format të informimit, mm-hmm. artistët kanë kryu, kanë qenë shumë ma individual, kurse mm-hmm. tash janë ma global, sepse përthuj se njëtën tem e trajtojnë ndryshe. E pse hithi, zotre Musliu? Emri shoqatës? Po ne jemi konsultuar me zvete. Edhe këtë pak karikatur, pak satir. Pak, jemi konsultuar edhe me zvete me kolegë, aty me emra që janë në rajon, disona kanë përshy, diso jo, po hithi. Hithe, jo pak, po shumë. E, shumë po është i shëndeshëm. I shëndeshëm, po ka dhe pite me hithe. E, po, të më thonë, shoqëria jo në ka nevojë për hitha, edhe kemi mendu se hithi i flenë mas miri këtë emën. Mm-hmm. E përmeni se skenda... Se shoqëria jo në ka nevojë për hitha, o artist. Jo vetëm shoqëria jo në, sepse bota parafërsisht është e njëjtë, mm-hmm. Kërë shoqëria jo njërzore ka nevojë për hitha. Se? Se... Me ju djekë pak. Po, do të me djekë se... ato që i shohin karikaturistët nuk i shohin gjithë njerëzit, edhe ja bojnë me dije e tjerëve, ju tregojnë që ka dalë se që tësë është mija. Në më thonë, qëllimi është krejt pozitiv, se shumë kush mendon që i karikatura është për, me përqesh njerëzit. Mi përqesh pëse e ka hunë në madhe, pëse e ka veshtë më dhaj, kër i e vëzëton veshën e madhe. Nuk është se aje ka veshën vërtet madhe, po aje spionën, dhe me thonë, dhe gjënë që po flitit kënej, për me paracit kënej. Mm-hmm. Shtu që në kohë qëllimi aty, kër e kohë unë në tepër të madhe, si kur që është për shemëll Pinokio, më në këmë vizatu atje dikon është ta Selin, është Adel Pinokio, kër në kohë unë në drejtë, për i karot e por se e kanë zonë në vepër. E kanë zonë në vepër. Kër zinë është ashtë, pak skeqare, pa... Mori lumi. Pa e ullë, pak... Mori lumi. Kam pak minuta, pak sekonda, realisht. Tregom ma pak artin që... Shpejt kaloj, ha? Shpejt e shpejt, shumë shpejt kaloj. Është do që ta njësim pak ma erë. Më thuaj pak që farë ke paracitur. Këto e bona një skic. Hajde, shumë. Po kam që vesh pak të jabaj me njërë, shtu se në qijet flamuri. Flamuri... Veç po tregojnë që janë dy flamuri... Jo, dy flamuri të ndryshmë, se këto në po kam që afon e mi adhon atë farë me thonë që kjo është flamuri Kosovës. Ah, okej. Këto janë që kjo është vija kufitare. Dëmon njërë, ajde besi pak. Qështu paracitet vija kufitare. Se ndesh punimin më kamerë. Ma e bundore dhe po, që t'ja paracitet. Se përfundohet dhe po s'ko lidi. Mesajji kuptohet edhe kështu. Kjo është vija kufitare këtu? Vija kufitare. Tash, kjo këni e ka bo një tunel për me dollë këtanë. Tash, kjo është habit të këqyrë në këtë vrimën këto, dhe sukur uri, kur urithi, kur e qilë. Mm-hmm. Edhe të menu që po vjen armiku për nërë tokë, a i ka orë përmi tokë, i ka dollë këni. Edhe emrin du t'ja shkruj këto, armiku të vjen, ka nuk e pretë. Dhe më thonë, ne e presim këni, a i vjen non në kundët, ne e presim a ne e vjen këtë këni, dhe më thonë, armiku s'fle. Ashtë leqës s'fle, po a i ban 100 njëra për me orë edhe me të abonit zisë. Ky është artisti, ky është arti i zotrit Imri Musliu, karikaturist ndëruar televizikues. Folëm për përgatitjet për festivalin e karikaturës që mbahet në shtator, apo jo? Po në fund të shtatorit. Në fund të shtatorit, edhe për artin e karikaturës që është një prej arteve më të veçanta, specifike, që herë na bën me qesh, por në vete ngërthe një mesazh të jashtëzakonshëm. Faleminderit që ishit me mua sot. Kënaqësi. Faleminderit për juve. Shumë sukses. Faleminderit për mediumin e juve që çdo herë po i plasoni aktivitetet tona dhe i përshoni drejtet e publikut, edhe një herë faleminderit. Faleminderit juve. Ju vetëm bëni aktivitete se ne këtë detyrë kemi mirë. Ky është aktivitet kryesor, nuk është i vetë. Ne kemi edhe aktivitetet e tjera, edhe kishim pas dëshirë që të kemi sa më shumë media, shpresojmë të kemi mysafirë edhe nga jashtë, sikur që kemi pas edhe vitin e kaluar, ishim shumë të kënaqur, kemi pas nga Evropa, nga shtetet e rajonit, do të kemi përsëri. Shumë suksese, shumë suksese dhe do t'i përcjellim gjithsesi.